Falënderimet tona të panumërta janë për Allahun tebareke ve teala. Zotin tonë pafund e falënderojmë dhe vetëm prej Tij falje, mbështetje, udhëzim e furnizim kërkojmë. Kënd e udhëzon Allahu në rrugën e drejtë me mëshirën e Tij të pamatur, nuk ka kush që mund ta humbë e ta devijojë. Ndërsa për të humburin dhe të devijuarin ta dimë dhe të jemi të bindur se nuk ka udhëzues dhe drejtues tjetër pos Tij. Dëshmojmë dhe deklarojmë me bindje të thellë, e cila buron nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit se nuk ka Zot tjetër pos Allahut që meriton adhurim, dhe se Muhamedi sallallahu alejhi ve sellem është robi dhe i dërguari i Tij. Paqja, bekimet dhe shpëtimi i Zotit qoftë mbi Muhamedin sallallahu alejhi ve sellem, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij trima e besnikë, Dhe mbi gjithë besimtarët që me ndershmëri e ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tyre deri në ditën e fundit. Dashur vëllezër besimtarë, pafund e falënderojmë Allahun tebareke ve teala ngase me të vërtetë edhe mirësitë e Tij ndaj nesh janë të panumërta. Thotë Zoti në Kur'an: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Nuk do të mundeni asnjëherë që t'i përkufizoni mirësitë e Zotit ndaj jush, ngase me të vërtetë ajo ato janë të vazhdueshme dhe të ripërtërieshme. Dashur vëllezër besimtarë, e falënderojmë Allahun tebareke ve teala që edhe në këtë ditë të bekuar të xhumasë, në këtë muaj të bekuar në muajin e begatshëm të Ramazanit, Na mundësoi Allahu t'i përgjigjemi thirrjes Tij të bukur kur na urdhëroi në Kur'an duke thënë, O ju që keni besu, Idha nudiya lis-salati min yawmi al-jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharu al-bay'. O ju që keni besu kur ta ndëgjoni thirrjen për namazin e xhumasë, mos thuni hajt se ka vakt shkoj në xhuman tjetër, ose mjafton se po i fali sonte teravit. Jo vëllazër. Thot Zoti nxitoni tek përmendja e Allahut. Dhe lini përkohësisht dynjatë dhe punët e saj. Leni tregtinë dhe punë tjera, ngase kjo është shumë më e mirë dhe më e dobishme për juve, sikur ta dinit. Dashur vëllezër besimtarë, jemi në muajin e begatshëm të Ramazanit, muajin në cilin hapen gjitha dyert e xhennetit dhe asnjë derë prej tyre nuk mbetet mbyllur. Muajin në cilin mbyllen gjitha dyert e xhehenemit dhe asnjë derë e zjarrit nuk mbetet hapur. Jemi në muaj që Allahu tebareke ve teala për të na lehtësu neve që të jemi xhenetli i prangosi shejtanët dhe djajtë kryeneç. Jemi në një muaj në të cilin thërret një thirrës nga Allahu tebareke ve teala duke thënë o ti që synon me bo punë të mira afrohu se kjo është sezona jote. Jemi në një muaj ku Allahu tebareke ve teala për çdo natë të Ramazanit i përgëzon besimtarët me xhennet. E lusim Allahun të jemi prej tyre. Dashur vëllezër besimtarë, a thu vallë ndaj këtyre begative të Ramazanit dhe jo vetëm, cila është hisa jonë, sa do të mund të marrim nga këto begati? Dashur vëllezër besimtarë, muaji i bekuar i Ramazanit duhet të jetë në jetën e besimtarit dhe t'i ngjasojë një hije dhe një strehe ku besimtari strehohet dhe ik nga telashet, nga sprovat, nga problemet e dynjasë. Strehohet nën hijen e Ramazanit, nën mëshirën e Allahut tebareke ve teala, larg telasheve të dynjasë. Duhet ta krahasojmë veten me Musain alejhi salatu ue selam, pasi që u largua nga vendi i tij dhe i gjithë populli e ndjekën që ta vrisnin. U largua, pasi që e bëri një punë të mirë, u ul nën hijen e një pemës duke thënë: Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. O Zot, Jam fukara dhe nevojtar për çdo begati dhe çdo lloj mirësie që Ti e derdh mbi mu. Prandaj duhet ta shijojmë Ramazanin dhe ta ndjejmë nevojën tonë për të, ashtu siç Musai sallallahu alaihi wasallam u strehua nën hijen e pemës, iu përgjërua Allahut tebareke ve teala, duke kërku çdo lloj begatie që Zoti e zbrit mbi të. Edhe ne të kërkojmë nga Allahu dhe ta kemi gjendjen e Musait alejhi salatu ue selam kur e luti Zotin me plot përgjërim. Dashur besimtarë, vetëm në këtë formë nëse e shohim Ramazanin, Do të marrim dhe do të përfitojmë nga begatitë e Tij të shumta. Ta lusim Allahun në Ramazan, siç e luti Ejubi alejhi salatu ue selam, një nga pejgamberët e Zotit, i cili u sprovua shumë në shëndetin e tij, në pasurinë e tij, në familjen e tij. Po zemrën e kishte të mbushur me Allah. Dhe pasi u sprovua një kohë të gjatë, turpërohej ta luste Zotin. Tha se Zoti më ka çu jetën në begati. Më në fund iu drejtua Allahut me përgjërim duke i thënë: Enni messeni ad-durr wa anta arhamur rahimin. O Zot, më ka kaplu e keqja. Më ka kaplu një sprovë e madhe dhe me të vërtetë o Allah ti je më mëshiruesi i mëshiruesve. Të jetë kjo gjendja jonë në Ramazan dashur besimtarë, kur i përgjërohemi Allahut tebareke ve teala dhe nga Ai kërkojmë që Ai të na përmirësojë gjendjen tonë. Ta lusim Allahun tebareke ve teala siç e luti Junuzi alejhi salatu vesselam i cili ishte në tmerr. Ishte në tri errësira. Në errësirën e natës, në errësirën e thellësisë së detit dhe në errësirën e barkut të balenës, e luti Allahun duke thënë la ilaha illa ent, subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. O Zot, nuk ka tjetër pos teje që meriton adhurim, i lartësuar dhe i pastër nga çdo e metë je ti o Allah. Falëm e mëshiro se me të vërtetë isha nga zullumqarët. Pasha Allahun o vllazën nëse nuk e shohim Ramazanin dhe nuk është gjendja jonë si gjendja e këtyre pejgamberëve vështirë se të dalim fitimtarë. Të dashur besimtarë, pa dyshim se Ramazani vjen të na thyejë mendjemadhësinë tonë. Na bën gjithëve të barabartë, siç na bëri në umre dhe në haxh, pa dallim, gjithë të veshur me një rrobë të bardhë. Për t'ia tregu nefsit dhe shpirtit se inna akramakum indallahi etkakum. Se njeriu më me vlerë dhe më i privilegjuari tek Allahu tebareke ve teala është ai i cili është më i devotshmi. Ai na kujton se pa marrë parasysh sa kemi llogaritë tona bankare, pa marrë parasysh se çfarë vetura vozisim, pa marrë parasysh a jetojmë në pallate apo kudo tjetër, gjithë jemi të barabartë para Allahut tebareke ve teala. Na ngjall ndjenjën e varfërisë për Allahun tebareke ve teala. E jo më kot janë lutë selefi duke thënë Allahumma aghnina bil iftiqari ilejk. O Zot na pasuro neve dhe zemrat tona duke na bë shumë të varfër për ty ja Rabbel Alamin. A thu vallë si ndikon Ramazani në jetën e besimtarit? A është qëllimi i Ramazanit që të mbesim vetëm të uritur dhe të etur? Të mbesim pa fjetë natën dhe të lodhemi duke falë teravit? Jo, vllazën. Thotë Allahu në Kur'an, o ju që keni besu, është bë juve obligim agjërimi i Ramazanit, siç ka qenë obligim edhe për popujt që kanë qenë para jush. La'allakum tattaqun, që Ramazani t'ju ndryshojë juve, që t'jau mbush zemrën me devotshmëri dhe me frikë respekt ndaj Allahut tebareke ve teala. E nëse prej Ramazanit tonë po e shohim se nuk kemi marrë gjë tjetër, vetëm se urinë dhe etjen dhe lodhjen në namazin e natës, ende kemi kohë që të reflektojmë. Ende kemi kohë që t'i flasim zemrave dhe shpirtave tonë Dhe t'i qortojmë ata tek Allahu tebareke ve teala, ngase po thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, Rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'. Thotë sa ka prej agjëruesve që nuk përfitojnë gjë tjetër nga agjërimi i tyre pos urinë dhe etjen. Wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahr. Dhe sa prej atyre që falen natën nuk përfitojnë nga namazi i tyre pos se pagjumësinë edhe lodhjen. Prandaj kemi kohë që ta kontrollojmë veten tonë. I mençur dhe vigjilent është ai person i cili i di të metat e vetes tij dhe merr masa për t'u përmirësuar. Dashur besimtarë, muaji i bekuar i Ramazanit prej mësimeve tjera që na jep, se na bën shumë falënderues ndaj Allahut tebareke ve teala, e të qenurit falënderues është prej qëllimeve tjera të muajit të bekuar të Ramazanit, wa la'allakum tashkurun, që të jeni falënderues, po thotë Zoti në ajetet e Ramazanit, të jemi falënderues ndaj Allahut për këto begati të mëdha që na ka jap. Të jemi falënderues ndaj Allahut për një natë që e ka lon në këtë muaj të bekuar, natë në cilën e zbriti Kur'anin, për natën e Kadrit, e cila është më e mirë se një mi muaj. Jo një mi muaj vëllazër. Është më e mirë se një mi muaj. Ta falënderojmë Allahun për sofrat tona që i kemi me bollëk. Neve na kaplon uria dhe etja, po e dimë se kur të vjen iftari, e kemi shpinë plot elhamdulillah. E a thu vallë ç'është gjendja e besimtarëve nëpër botë? A thu vallë a çdo besimtar dhe çdo besimtare ka për të hangër dhe për të pi? Si është gjendja e vëllezërve tanë besimtarë në Gaza dhe në shumë vende të ndryshme të botës? Prandaj Allahu tebareke ve teala përmes Ramazanit po na ngjall ndjenjën e empatisë Dhe po na mëson të solidarizohemi me tjerët, duke shpërnda nga ajo që Zoti na ka jap, po pa dyshim se me shumë kompenzim. Thotë Muhamedi sallallahu alejhi ue sellem, Men fattara saima. Kushdo që ndan nga ajo që Zoti i ka jap, duke ushqy një agjërues, thotë i takon shpërblimi i plotë i atij agjëruesi. Pa ju pakësu as agjëruesit asnjë fije shpërblimi. Allahu Akbar. Po flasim për Ramazanin dhe për begatitë e tij. A jemi të vetëdijshëm vëllazën që një iftar me ia kthy dikuj? E kemi shtu në konton tonë të shpërblimeve edhe një ditë tjetër të Ramazanit. Dhe shpesh, kur e kemi gjendjen e imanit shumë të ngritur, thojmë, ta kish lon Zoti Ramazan krejt vitin. Jo, vëllazër. Qëto 30 ditë t'i kryjmë qysh duhet, të jemi falënderues. Po brenda 30 ditëve, Allahu po na mundëson që këto ditë shtohen shumë thjesht. T'i japim dikuj iftar. Me 5-6 euro vëllazën, mundemi që dikënd ta gëzojmë me një me nevojtar, duke filluar nga familjarët tonë dhe pastaj tek nevojtarët. E dashur vëllezër, Allahu te bareke ve teala po na jep këtë mundësi sa jemi gjallë në jetën e kësaj bote. E po na tregon Zoti gjendjen tonë faktike dhe të atyre që kanë bo zullum në jetën e kësaj bote, duke thënë: "Walau anna lil ladhina zalamu ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi min su'il 'adhabi yawm al-qiyamah." Sikurse njeriu ta posedon të gjithë dynjan, edhe një herë më shumë se ajo, do ta jepte në ditën e gjykimit vetëm që të shpëtonte nga dënimi i Allahut te bareke ve teala. Dhe jo vetëm kaq. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Atë ditë besimtari do të ikë nga vllau i tij, do të ikë nga nëna, nga baba, do ta flijojë veten e tij me fëmijët e tij, me gruan e tij dhe me gjithë familjen e tij. Thumma yunjih. Me të vetëmen arsye që të shpëton nga dënimi i Allahut. Dhe thotë Allahu jubassarunehum, i sakrifikon ata duke i pa, edhe nëse i sheh duke u dënu, thotë po du me i sakrifiku që të shpëtoj. Jeume la jenfeu malun wala benun, atë ditë nuk bën dobi pasunia. Prandaj, të shpenzojmë në rrugën e Allahut te bareke ve teala. Dhe t'i marrim begatitë e mëdhaja të Ramazanit ngase dijetarët po thojnë se prej punëve ma të dashna tek Allahu pas kryerjes së obligimeve është edhe që t'i ushqejmë të varfrit. Në këtë muaj të bekuar besimtari duhet të reflektojë edhe me gjuhën e tij, duke u larguar nga fjalët e kota dhe nga puna me to. Dhe të dallohet me fjalën e mirë, ngase po thotë Muhamedi sallallahu alejhi ve sellem, "Wal kalimatu at-tayyibatu sadaqa." Edhe fjala e mirë që besimtari e fol është sadaka dhe është lëmoshë. Dhe punët dhe shpërblimet në Ramazan janë të shumëfishuara dashur besimtarë. Po ashtu, për fund na mëson Ramazani se si duhet të jetë modeli jonë perfekt në jetën e kësaj bote. Pa marrë parasysh kënaqësive të jetës së kësaj bote, besimtari e ndjen kënaqësinë më të madhe në adhurim dhe në përkushtim ndaj Allahut te bareke ve teala. Ni'metun la yuwaziha ni'me. Adhurimi i Allahut te bareke ve teala është një nimet, është një mirësi, një begati që nuk krahasohet dhe nuk barazohet me të asnjë begati tjetër. E gjendjen më të mirë të imanit besimtari e ka ose duhet ta ketë në Ramazan. Dashur besimtarë, thotë Allahu në Kur'an,. Innel ladhina yatluna kitab Allah. Ata të cilët pa ndalë lexojnë librin e Allahut tebareke ve teala. E falin namazin duke filluar nga namazet obligative, ngase Allahu po thotë wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilay. Thotë nuk ka mundësi që besimtari me u afru tek unë me ndonjë punë që unë e du ma shumë se sa duke i zbatu farzet dhe obligimet. E nëse i kryen farzet, pastaj e hap derën nafileve. E nëse vazhdon me nafile, thotë Allahu do ta dua atë. E të mos flasim se çfarë grade e lartë është me na dashtë Allahu tebareke ve teala. Pastaj e lues, e lusim Allahun dhe ai na jep, kërkojmë mbrojtjen e tij dhe ai na jep siguri. Dashur besimtarë të Allahut tebareke ve teala, për të na tregu në Ramazan që këtë energji ta marrim me vete edhe pas Ramazanit. Men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min. Kushdo që nga besimtarët, qoftë burrë apo grua, bën punë të mira duke shpresu në shpërblimin e Zotit pra duke qenë besimtar, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Patjetër se do ta gëzojmë dhe do t'ia mundësojmë atij jetën më të mirë. Dhe kënaqësia e plotë në këtë dynja dhe shpëtimi në botën tjetër nuk është ndryshe, vetëm se në bindjen ndaj Allahut tebareke ve teala. Dhe Allahu thotë se do t'i shpërblejmë në bazë të punës më të mirë që e kanë bërë. E në anën tjetër dashur besimtarë, e kuptojmë në Ramazan që shpëtimi jonë është në bindjen ndaj Allahut, e jo duke i kundërshtuar urdhrat e Tij. Thotë Allahu në Kur'an: "Wa man a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma." Dhe kushdo që ia kthen shpinën udhëzimit tim, Ai do të jetojë i mjerë në jetën e kësaj bote dhe do të jetë i humbur ditën kur del para Allahut. Wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Dhe do ta ngjallim të verbër në ditën e gjykimit. E ky person i cili ka pa me sytë e ballit në këtë dynja, por nuk ka pa me sytë e zemrës, po e pyet Allahun, Rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. O Zot, pse më ke ngjallë të verbër, e në dynja kam pa me sytë e ballit? Kale kedhalike etetke ajatuna fe nesiteha, wa kedhalike l'jeume tunsa. Thot, të erdhën shumë këshilla nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I pave ajetet e Allahut, i ndëgjove këshillat e Zotit dhe i la ato pas shpinës. Dhe në këtë ditë do të jesh i harruar. E lusim Allahun tebareke ve teala që të na bëjë prej atyre, siç i përgëzoi Allahu në surën Az-Zumar, Alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Besimtarë të vërtetë dhe të udhëzuarit në rrugën e Allahut janë vetëm ata, të cilët nga ajo çka ndëgjojnë, kuptojnë dhe më të mirën e praktikojnë. E lusim Allahun tebareke ve teala që të na i mbush zemrat tona me iman dhe me bindje në Zotin. E lusim Allahun që hisen më të madhe që Zoti e ka nda në Ramazan të na mundësojë ta arrijmë. E lusim Allahun të na i falë mëkatet tona, të na i largojë brengat tona, të na mundësojë që ta përmbushim Ramazanin qysh Allahu është i kënaqur. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Fastaghfiruhu wa tubu ilejh innehu huwal ghafurur rahim.